Bogati? Faleminderit. E kërë në babë bërë, nuk ka vetëm qajra, ka dhe super Nescafe me boba qokolata që e di si është. Duhet vini të aprovoni se unë si ju atregoj dot. Gëzuar e la. Gëzuar e la. Gëzuar e në babë ti me lullë e shtrydhe. Si pjash. Jemi në ten. Bogati? Faleminderit. E kërë në babë bërë, nuk ka vetëm qajra, ka dhe super Nescafe me boba qokolata që e di si është. Duhet vini të aprovoni se unë si ju atregoj dot. Gëzuar e la. Gëzuar e la. Gëzuar e në babë ti me lullë e shtrydhe. Si pjash. Jemi në ten. Të aprovoni se unë si ju atregoj dot. Gëzuar e la. Gëzuar e la. Gëzuar e në babë ti me lullë e shtrydhe. Si pjash. Jemi në ten.